E di cila ka qenë pyetja e parë që më është bërë mua kur kam shkuar në Vaun e Dejës? Me kë ke lënë fëmijët? Jo, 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 jo. Si të la burri? Jo, jo, si të la burri? Jo, as kjo, mbasi u rrethuam gjithë rreth meje, sigurisht për mua ishte rast sa kishte, ishte ndërtuar në 2005 në LSI atëherë dhe ishte votohej edhe partia, edhe pra neve kishim votë edhe personale edhe partiake. Po, pra nuk ishte lidhje subjekti dhe edhe subjekti dhe majoritare edhe proporcionale. Dhe më pyetja e parë më thanë, "Ksullu i herë, ksullu i herë", do me thënë rrotullohu. Po rrotullova unë. Më thanë, "A me të baj pyetje?" Po i thash, "A mos je gja grueve?" Opa. Jo, i thash. Sepse nëse ke një burrë dhe një familje, nuk do ishe A mos... A mos... Si të la burri ishte po, pyetja. A mos je gja grue da ga burri? Të dyja pyetjet që bënë jo, ishin brenda përfshira. Atëhere, i thash, unë do t'ju tregoj edhe bashkëshortin, edhe djalin, dhe i them bashkëshortit të lutem. Hajde të të shofim që këta të kuptojnë dhe.